Një tornado përfshiu papritur aeroportin amerikan të St. Louis natën e së premtes, duke detyruar autoritetet aeroportuale ta mbyllin atë dhe të devijojnë fluturimet. Errat e forta hoqën çatinë ndërtesës së terminalit kryesor dhe thyen xhamat e tij duke shkaktuar edhe plagosjen e disa personave. Një zëdhënës i aeroportit njoftoi se të paktën 4 vet u dërguan në spital, pasi kishin marrë plag të lehta nga copëzat e xhamave që fluturonin në ajër. Pasagjerët e të paktën 2 avionëve qëndruan për pak kohë në pistë për shkak të rrezikut nga copat e metalit dhe më pas u transportuan me autobus. Situata jashtë terminalit ishte kaotike, ndërsa zyrtarët evakuonin pasagjerët në një tjetër avion. Stuhit të shumta u raportuan në disa konte në zonën e St. Louis në shtetin e Missouri, ku mijëra njerëz mbetën pa energji elektrike. Kryebashkiaku i qytetit Francis Lay deklaroi se aeroporti ndërkombëtar Lambert do të qëndrojë mbyllur për një afat të pacaktuar, ndërsa zyrtarët po hetojnë dëmet e konsiderueshme të shkaktuara nga tornado.